vjosa ka dal nga shtrati. Aktualisht niveli i lumit ka kaluar të 5.3 metra mbi nivelin normal të saj, ndërkohë sipas strukturave të prefekturës së Vlorës do të nisë evakuimi i banorve nëse niveli i kalon të 5.8 metra mbi nivelin normal. Kreu i bashkisë së Vlorës mlodhi shtabin e emergjencave të cilët janë duke monitoruar situatën në vazhdimësi. Aktualisht në teren pika më kritike ngelet ajo argjinaturës së Mifolit. Sipas nën kryetarit të bashkisë së Vlorës, Ardian Musta, po punohet për mbajtjen nën kontroll të situatës. Në stacionet e pompimit furnizohen rregullisht me energji elektrike dhe hidrovorët punojnë me kapacitet të plot. Nëse jemi në këto parametra, nuk do të ketë asnjë rrezik as për banesat as për tokat. Nëse niveli do të ngrihet kalon këtë agjinaturë që është bërë, sipas studimeve të fundit, besoj që rreziku do të jetë shumë i madh. Ndërkohë e rënduar prezantohet situata dhe në bashkinë e Selenicës. Sipas kreut të kësaj bashkie, përparim shameta i vjosa ka vërshuar në toka bujësore, ndërsa rrezikon në stacionin e pompimit të ujit të pishëm. Deri më tani 150 hektar tokë gjenden në ujë. Në anë tjetër, ujërat e lumit kanë vërshuar në disa parcela toke në afërsitë të shtratit të Vjosës. Prefekti i Fierit, Xhavit Bushi, i cili është dhe kryetari i shtabit të emergjencës në qarkun Fier, ka inspektuar gjithë zonën gjatë ditës së diel në fshatin Kashisht. Ai ka bërë thirrje banorëve që të marrin masa për evakuim të tyre dhe të gjithë së gjallë. Një vit më parë vërshimi i Vjosës solli dëmtime të mëdha të banesave në fshatrat Kashisht, Kafaraj, Çervën, Therras dhe Boçov, ndërsa më shumë se 5000 hektar tokë bujqësore u dëmtuan në të mbjellat e tyre të stinës.